qualche spot lì. Piatti e scatti. Hello. Oh mamma mia! Luna nera. Dedication made. Fantastique. What is your destiny, Dragon Ball? Io so che tu lo sai, Dragon Ball. O Valer, fantastique. Deuxième cousin. Ai visto sta qui, si coia? E cambulluar, se mo se a fusti me shkelm dhe e derdin. Jo, po, që këtë që më shtetë e derdin? Ishin dy që më shtanë. I visë poshtë dhe një tjetër. I visë është poshtë. Dhe dhe këtë tjetër. Për tokë, ai i mbulluar i atit e cepi. Okay, sepse kishte qënë për tokë dhe prandaj se vura lartë. Oke, okay, shumë mirë. Ha, more ti. Akrobatësira po bonë. Ajde këteja, dilë. Ajde, dilë. Që? Të vitë se kemi atë të që pashplaj të kovët. U hirë. E më hirë të hirë, e së në do gjë. A, ke luka dyshë, thotë? Te kjo, dhe më shme. Në 17, shme. Po, ti e do këtu, unë e do këtu. Ti e shi që para kohë, dhe shtu e filxanën e të bëndë. Ti që para kohë të ndën. A, pa, atër e do të bëjë këtë shumë. Si e të shtu pa të, si ka pas funksionur më rrështë. Si ka bëne ka. Ne, si shtu për këtë ti. U mushe jo të ajë së deshe. E, që fillë gjamin të në, është të këtu bërëm. A të bërëm? Ti e do me të parën? Me këta. Me këta? Me këta. Me këta. Si ku të shofë që ajo dhe është okej, më të. Smerë dhe dhe, filxane. Po më shumë se të shkojnë? Ja, shkojnë gjata e po, ty sa edhe. A e që? I që.